Vllaznia ka zhvilluar pas ditën së dielës të parën stërvitje me gjithë përbërjen e ekipit. Megjithatë, sërish ka pasur mungesa teksa lojtari afrikan Ulsimbi ka qenë me leje, ndërkohë që kanë mungur edhe dy brazilianët, Emerson dhe Wenderson, që duket se nuk do jenë pjesë e skuadrës për pjesën e mbetur të sezonit. Megjithatë, trajneri Mirsa Djonus në prononcimin e tij të parë për këtë vit e shpreh entuziazëm për gjysmën e dytë të sezonit, ndërkohë që ka deklaruar se nga dita mërkurë ekipi i tij do vijë stërvitje në Ohër. Happy New Year for all the Së pari dua të uroj vitin e ri të gjithë popullit të Shkodrës dhe besoj se këto 6 muaj të parë këtij viti do të jenë më të mirë për Vllaznin. Gjatë këtyre ditëve lojtarët kanë zhvilluar stërvitjen e ndërtimit në ndjesë të mi, Osis dhe Lekiçit dhe mund të them se forma e tyre duket shumë e mirë. Situata duket e mirë dhe kemi vetëm një problem të vogël me Malotën, por që do kaloj shumë shpejt. Këto 3 ditë do të shërbejnë për të parë gjendjen e skuadrës më pas dhe do të spostohemi në Ohër. Normal që disa lojtarë do largohen nga Vllaznia dhe kjo do të ndodhë gjatë këtyre 3 ditëve dhe na nevojiten 3-4 lojtarë të tjerë të mirë në Ohër. Do të zhvillohen vetëm ndeshje miqësore me Pogradesin, me Strugën dhe Bylis në Elbasan, det thit për në Shkodër, jam i bindur se do bëjmë gjëra të mira dhe nuk na mbetet gjë tjetër veç të punojmë fort. Vllaznia do largohet nga Shkodra të mërkurën dhe padyshim që gjatë këtyre ditëve do tentohet të gjejë lojtarë të duhur nga merkatoja, por gjithsesi deri tani ende nuk ka asnjë lëvizje konkrete.